Surja Al-Bejjine, e zbritur në Medine, ajete 8. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit Mëshirbërësit. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. Ata nga iftarët e librit dhe idhujtarët të cilët nuk besuan, nuk ju ndan besimit të tyre derisa atyre u erdhi argumenti i qartë. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. I dërguari prej Allahut që lexon fletë të pastra. فيها كتب قيمة. Në të cilat ka vetëm dispozita të drejta. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. Dhe ata të cilëve u është dhënë libri u përçan pasi që u erdhi argumenti. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. E duke qenë se ata nuk ishin të urdhëruar me tjetër, pos që ta adhuronin Allahun me një adhurim të sinqertë ndaj tij, që të largohen prej çdo besimi të kotë, të falin namazin, të japin zakatin, se ajo është feja e drejtë. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. Ska dyshim se ata të cilët nuk besuan nga iftarët e librit dhe nga idhujtarët do të jenë në zjarrin e xhehenemit, aty do të jenë përgjithmonë, të tillët janë krijesa më e dëmshme. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. Ndërsa ata që besuan dhe bën vepra të mira, të tillët janë krijesa më e dobishme. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. Shpërblim për ta të Zoti i tyre janë vendet në xhennete në për të cilat burojnë në lumenj e aty janë përgjithmonë pa këputur. Allahu është i kënaqur ndaj tyre e edhe ata të kënaqur prej tij. E ky është për ata që i ka pasur dronë Zotit të vet.